mos pajtimet me styre u pan qysh në mëngjes. Kryeministri Ramush Haradina e presidenti Hashim Thaçi përmes rrjeteve sociale bën të qarta pikpamjet e tyre në lidhje me idenë e korrigjimit e kufive mes Kosovës e Serbisë. I pari që shkroi në Facebook ishte kryeministri Haradinaj. Këtu ai tha se diskutimi për ridizajnim të kufive shkëmbim territorësh është ftesë për tragjedi të reja në Ballkan. Disa minuta më vonë po në Facebook u lajmërua presidenti Hashim Thaçi. Ky duket se ju kundërpërgjigj kryeministrit Haradinaj, duke thënë se individ të caktuar me veprimet e tyre po tentojnë të krijojnë panik dhe konfuzion. Madje shtoi se thirrjet për luftë dhe tragjedi të reja në Ballkan i takojnë mentalitetit të shekullit të kaluar dhe si të tilla meritojnë vetëm të hidhen në shport. Por disa minuta pas këtyre fërkimeve në rrjetet sociale, Haradinaj e Thaçi u takua në presidencë. Aty sikur edhe një ditë më parë shkuan edhe zëvendës kryeministrat Fatmir Limaj e Dardangashi. Kjo krahas edhe kryetarit të kuvendit Kadri Veseli. Në takimin që nuk zgjati as 20 minuta, temë ka qenë faza finale e dialogut me Serbinë e ku takimi i radhës do të zhvillohet më 7 shtator. Se liderët institucional nuk kanë ende gjuhë të përbashkët për çështjen e kufive, tregon edhe kjo deklaratë e shefit të ekzekutivit. Jemi në prag të një takrëdhimi, pra, ta mom ashtu për një, po e thëmë, për drejtimin që të eqim bashkë, si inshionet, beqaj. Kjo e funit ke ma shumë me konfirmume, pra nuk ke sot për plashje. Ani se pranoj të mos ketë kohë për dialogun me Serbin, kjo e bëri të qartë dhe njëherë qëndrimin saj përket çështjes e korrigjimit të kufive. Unë ju siguroj që pozicioni jam është i qartë. Në atë moment që hapet kjo temë, s'jam në tavolinë më. Do të qëndroj në tavolinë ku hapet kjo temë. I pari i qeverisë diskutimet për territorin i ka cilësuar si kthim prapa për Kosovën. Ndërkohë që sa i përket seancës së jashtëzakonshme të thirrur nga opozita, Haradina i vlerëson se nuk është mirë që të quhet porositë partnerët ndërkombëtar se Kosova është kundër dialogut.